faktikisht dy nga komunat të dhe Lëvizja Vendosi dhe dy partia demokratikë e Kosovës, ne kemi pas një proces zgjedhor të pranuar edhe kushtetues dhe ligjor në katër komunat e veriut të Kosovës. Sigurisht që pjesëmarrja në këto zgjedhje, ashtu siç edhe pritej, nuk ishte e lartë. Mirë po, këtu edhe kemi një fakt tjetër mbi ndikimin e një shteti tjetër në zgjedhjet e një shteti tjetër. Kjo është edhe një rëndër shkelje tjera të cilat mund ti, edhe cilë është evidentu në shkeljet e dërzuar edhe në Bruxelles edhe të publikuar nga Qeveria e Republikës Kosovës. Ne kemi një proces zgjedhor të përfunduar në veri të Kosovës, rezultat të certifikuar, edhe unë mund të ju informoj që nesër i kam ftuar në zyret e katër kandidatët e fitues të garës për zgjedhjet lokale në veri, që me ta të koordinojmë datën e takimit e parë të asambleve komunale edhe hapjes rrugës që kryetarëve të ri për dhënien e betimit si kryetarë të komunave gjetëse. Kanë mbetur edhe 3 javë kohë deri te ky proces për cilin po flisni, pra deri te betimi i kryetarëve. Ligji për zgjedhjet lokale dhe ligji për veçmërisin lokale e përcakton shumë qart këtë proces. Janë 15 ditë para përgatitore ku kryetarët e zgjedhur kanë të drejtë që të ftojnë seancën e parë të komendit komunal. Pas këtyre 15 ditëve janë 15 ditë të tjera në të cilën ekskluziviteti i thirrjes së seancës konstitutive i takon asamblistit më të vjetër në mosh, dhe pas këtyne 15 ditëve të tjera, jenë edhe 15 ditë të tjera ku 2/3 e asamblistëve të zgjedhur kanë të drejtë eftojnë asamblinë komunale, mirë për nemi endë në 15 ditë që në parë, unë nesër kam ftu në mëngjest kryetarët e zgjedhur në mënyrë që me ta të koordinojmë procesin e organizimit e seancave të para. Si presni se të shkoj ky proces, marë parasysh sepse dihet si që është situata në veri? Po, ne do të diskutojmë mbi se cilin specifik. Kemi 4 kuvende komunale, 2 nga to do t'jenë të nevojshme të konstituohen, 2 nga to jenë funksionale dhe ato dhe vetëm do të organizojnë seancën për dhënien e betimit të kryetarit të zgjedhur. Nëse do të diskutojmë në detaje për se cilin nga komunat, edhe do t'i mbështesim si Ministri e Linjes me se cilin aspekt administrativ, politik dhe të sigurisht si qeveri edhe të siguris për ato vende ku duhet këtë ndikim tjetër. Me të ardhur në pushtet, nësë mund të themi në pushtet, komuna në Mitrovicën e Veriut mori vendim që të hapet ura mbi lumin i për. Si keni parë këtë vendim dhe si prisni se do shkoj zbatimi i saj? A ka qenë në koordinim apo si ka shkuar si proces? Ne kemi koordinim të vazhdueshëm me secilin kuvend komunal dhe me secilin kryetar të komunës, gjithashtu edhe me kuvendin komunal të Mitrovicës Veriut. Ata na kanë paralajmëru për dëshirën e tyre dhe kërkesën e asamblistëve që të merret një vendim i tillë. Aktualisht ky vendim është në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal në verifikim të ligjshmërisë dhe pas kësaj do të dërgohet tek institucionet e tjera për implementim. Mirë po, ky është vullnet i të zgjedhurve legjitim të komunës së Mitrovicës Veriut dhe si tillë, si qeveri, kemi dërguar dhe një reagim publik ku e mbështesim këtë vendim të tyre dhe do të respektohet në kohën dhe momentin e duhur.